Po mirë, erdhë këtu dhe bët lajmë, me instiktin e kafshës duke thirrur tribun, e kujt, me foltore dhe pik pik pik, habitu pak. Për çfarë erdhë? Për të bërë këtë lajmin, është një nga ato momentet në të cilat them, sa mirë që më ka bërë Zoti grua, që të ky, të jetë ky, se po t'isha burr, nuk do ishte shumë e fisme t'i përgjigjesha në mënyra që t'fisme, pik pik pikave të këti, që i thret instiktit shtazor, edhe ka knejsi nga instikti shtazor dhe thot, unë nuk performoj. Ti aktori më i madh që ekziston këtu. Tani, nuk gaboj, sepse më pëlqejnë metaforat, sidomos ato që janë të dark apo cinike, dhe pa dyshim, nuk më pengon formimi të them që po, kush e ka aparatin tretës në tru, mund të apërdori dhe gojën për jashtë qitë.